me dhe shtesa në ligjin për buxhetin e vitit 2022. Fjalën e ka kërkuar kryeministri zoti Edi Rama. Ndoqa me vëmendje interpelancën dhe do doja ta nis aty ku përfundoi debati me zotit Hila dhe ministres tek nafta për fermerët, e cila qysh prej vitit shkuar është një produkt i subvencionuar nga qeveria në funksion të mbështetjes së fermerëve përmes një skeme që e bën të pamundur devijimin që për fat keq ka ndodhur në të shkuarën kur janë provuar skemat të subvencionimit të naftës për fermerët dhe kanalizimin e subvencionit jashtë objektivit që është të mbështesë drejt për drejt fermerët, prodhimin, transportin. Dhe në këtë drejtim, kjo paket e rezistencës sociale që sot vjen në formën e aktit normativ për të marrë miratimin e kuvendit, shton mbështetjen për fermerët me naftë falas, duke bërë kompensimin e plot të gjithë pjesës së taksave që ata paguajnë për atë sasi nafte që konsumojnë jashtë mbështetjes dhe bënd mundur që për këtë skem të financohen 14 milion dolar. Është një shumë domethënëse e cila adreson nevojat e parashtruara përmes aplikimeve të fermerëve. Dhe nga ana tjetër, skema ka dhe një tjetër efekt pozitiv që siç ndodhi vitin e ardhshëm, po konfirmohet edhe si vjet, po rrit në mënyrë të ndjeshme formalizimin dhe po ndimon kësisoj që të zgjerohet i gjithë kapaciteti i inventarit të shtetit për tokat, fermerët, fermat.